Të nderuar bashkombas, në këtë ditë të bekume, mu tek bustet e vlëzërve freshëllin, Samiut, Naimit dhe Abdylit, ka marrë ti ngunjohën eshtrave dhe shpirtit të pavdekshëm të vlëzërve freshëri, dhe po ashtu sot, për herën e parë, për ju do më thënë do të shikoni edhe bustin e të madhit Mithat freshëri. Mithati, djali i Abdylit. Mithati i cili e la baba i tij amanetin që Mithati ta vazhdojnë punën e tij të ndritur. Ishte shumë i vogël kur Abdyli ndroi jetë, por çka duhet të them sot për ju të dashur bashkombas të mi? Duhet të them që në këtë datë ish datë historike, ish 14 nëndor të vitit 2018. Ish mu 110 vjetori i kongresit të manastirit, kur gjuha shqipe i fitojnë shkrojet e saj, fitoj alfabetin e saj, dhe po, Mithati ishte faktikisht kryetari i kongresit të manastirit, cili u mbajt me 14 nëndor të vitit 1908. Jemi sot mu në 110 vjetorin e kongresit të manastirit, ku Mithat Frashëri, si i biri Abdylit Math, ishte kryetar i kongresit të manastirit, kurse kryetar i komisionit ishte atë Gjergj Fishta. Ja pra busti i Mithatit. Eshtërt e tia mu në fundu rikthyen në tokën am. U njiften nga shumë shqiptar me emrin Lumo Skendo. Ishte një ndër njerëzit që e nënshkruan deklaratën e pavarësisë. Ishte diçka që shumë kush nuk e dinte, se mu djali i Abdylit në Vlonë me Ismail Bey Qemalin ishte shkrimtari, domethënë ishte njeriu që e nënshkroi deklaratën e pavarësisë. Pse u atemanizua një njeri si Mithati? Pse ky njeri, i cili ja dha shpirtin dhe jetën kombit, nuk u desh në tokën am, edhe pse jetoj këtu, edhe pse agjat e ti, Samiu dhe Naimi, e kanë rrit, e kanë eduku, ka lind Njanin, që ishte perandori Osmane asaj kohe, ishte e familjes të ndritur të frashërve. Por Mithati ishte dhe shka më tepër, ishte edhe shkrimtar, ishte edhe poliglot, flitte disa gjuhë shumë mirë. Dhe po ashtu, duhet ju tregoj pse kjo figurë kombëtare, e cila ishte pa përmendur fare në Shqipëni, nuk u përfol fare për 50 vjetë, dhe më thënë sepse Mithati njifet si njeriu i cili ka formu, dhe më thënë, badhin kombëtar, i cili me një vitin, vitin 1939, ishte faktikisht themeltari i balit kombëtar, i cili luftuan pushtuesin. Por duhet them për shumë ju që nuk e dini historinë kombëtare nga ana e luftës të dytë botërore, domethënë pushtuesi atëherë nuk ishte vetëm pushtues, sepse italianët faktikisht na dhanë për të parën herë Shqipninë e Madhe apo Shqipninë etnike. Domethënë trojet tona u bashkuan mu me ardhjen e pushtuesve në Thojza. Do më thënë ishte aty dhe duhet të përmendi po ashtu një atemilizim të madh që i bëhet Mithatit kur faktikisht komunistat në konferencën e Mukajs, do më thënë e thejnë këte marveshje, e cilë bëhet vitë 1943, edhe Mithati e dite reziku që u kanose, do më thënë ishte nga bolshevikët e kuq, të cilët të ndihmuar nga slavët, sidomos Malaziu Svetozar Vukmanović Tempo dhe Dušan Mugosha, i sugjeruan Enver Hoxhës që ta thejnë këtë marveshje, dhe që bashkimi i vëllezërve të një gjaku, të një gjuhe, mos të mbahet. Kjo ishte, domethënë, një pothuajse një thik kundër bashkimit kombëtar,
ishin zogistet me një anë, balli kombëtar me një anët, që nuk u lejuan të bashkohen në një frim, që të luftohet, dhe më thënë, okupuesi fashist, por faktikisht, i nderuar i Mithat, e dinte se rreziku me më thishit e komunizmi, e dinte se bolshevizmi kuq do thejnë një kombë të mrekullueshëm si që jemi ne kombi shqiptarë. Por dua që ju, të dashur vëllezër dhe motra, kudo që jeni, ta lexoni këtë libër, ta lexoni këtë njeri, ta shikoni këtë njeri i cili u njifte me emrin apo nom de pen që e kishte Lumo Skendo. Do të thënë, e kishte librarinë e tij të famshme më në mes të Tiranës. Dua të them edhe një herë që ishte faktikisht edhe ministri i parë i botërorës në qeverinë e Ismail Qemal Bey Vlonës, ku atë postë mbajti për 4 muaj dhe dorëzoi këtë postë sepse nuk u pajtua me Ismail Bey Qemalin për çështjen e Janinës. Mithati e kishte mendimin fare tjetër që Janina duhet i bashkëngjites tokës am asaj Shqipni që ishte e coptuar në çdo anë, do të thënë asaj Shqipni që senonte rreziku nga Shkjau, nga Serbi, në veri, nga jugu, nga grekët faqezi dhe andarte, do të thënë forcat greke të cilët menduan se vojë epiri ishi tyre, kurse vojë epiri kur s'ka ekzistu dhe kur s'ka me ekzistu, kurse Mithati ishte ai, do të thënë që me motën e ballit kombëtar, Shqipnia shqiptarëve, vdekje tradhtarëve, ishte ajo thirrje që gjithë shqiptarët kudo, në Kosovë, në Maqedoni, me forcët e Shaban Polluxhës, Xhem Gostivarit, në Ulqin, në regjencën, do të thënë Cafobek Ulqini, Anton Harapi, të gjithë do të thënë ishin të një mendimit që të luftohet bolshevizmi i kuq, do të thënë kjo ishte diçka që ju lutem, sotrin, japuni pak sa. E fundosi lidhjen apo beslidhjen shqiptare dhe kjo ishte diçka që të dashur vëllezër dhe motra kudo që e shikoni ishte amaneti që Mithat Frashëri ia dha që të bashkohemi më në fund i erdhën e shtetit të tij, janë në sfond nipi i Samiut, nipi i Samiut, i Naimit të dashur, djali i Abdulbeut, erdhi mu në fund në tokën am, mu pre afër xhaxhit të vet, afër babës të vet që se ka njoft. Qofshi të bekuar, ka shumë njerëz që do të flasin shumë kundër Mithat Beut, ai ndroi jetë në vitin 1949 kur u bë kryetari i lëvizjes Shqipnia e Lirë dhe atje domethënë vdiq në New York, por faktikisht kur nuk u harruan nga patriotët shqiptar, nga njerëzit që luftuan tan jetën. Dua të përshëndes po ashtu, kam një dëshirë të madhe se figura Mithat Frashërit ka lënë një mbrëmje të madhe në jetën time dhe të vllaut tim Naimit, sidomos adetarët ballistët shqiptar në Australinë e Largët, Petrit Kellon, i cili ishte një njeri nga Bilisht i afër Korçës, ishte një njeri që na frymëzoi shumë, edhe një ballist i vjetër, i përshëndes më madh dhe gjithë ato që na frymëzuan frymën e adetarizmës shqiptare, Shqipnia shqiptarëve, vdekje tradhtarëve. Zoti ju bekoft. Dhe me këto fjalë, me këto pamje, dua të shkoj edhe tek Faik Beu Konica dhe dua të them edhe një gjë tjetër për Mithatin që e ka lënë një fjalë bukur. Mithati thotë që fjala e vjetër që miku thotë trim i fort me shok shumë nuk e pranonte, sepse thonte Ali Pasha Janinës, thonte nuk ke nevojë pas se shqiptarët nuk bëhen bashkë kur, domethënë dy shqiptarë s'mundën të bëhen bashkë, por trim i fort me shok pak. Aq. Qofshit bekuar dhe ju falenderoj gjithë për ju që shikuat të video dhe shpresoj se mësuat diçka. Domethënë ish mu në 110 vjetorin e Kongresit të Alfabetit Shqiptar në manastir që sot për fatkeq quhet Bitola. Mu sot jam këtu domethënë tek kryetari i Kongresit të manastirit Mithat Bey. Falenderoj dhe Zoti ju bekoft të gjithëve. Nga Sami Flamuri, vllau i Naimit në Australi, Tunja Tjeta dhe Rnofshi Samalet.